Rikthehemi live, shikues të nderuar, në këtë ditar special këtu na 2 CNN, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet kryesore të ditës. Artistët kërkojnë rindërtimin e teatrit aty ku ishte dhe siç ishte. Në protestën e sotme nisi nënshkrimin e peticionit, ndërsa nesër artistët protestojnë para SPAK. Kërkojnë hetim për mënyrën se si u prish teatri dhe vënje në rrezik të jetës së artistëve. Presidenti Ilir Meta thret në tryezë opozitën e bashkuar. Ftesa e kreut të shtetit vjen pas zhvillimeve të fundit që kulmuan me shëmbjen e teatrit dhe tërheqjen e opozitës nga tryeza për reformën zgjedhore. Prokuroria e posaçme pezullon nga detyra dhe procedon penalisht për falsifikim dokumentesh Luan Daci, antari i kolegjit të posaçëm të apelimit, fsheu shkarkimin për paaftësi kur garoi për organet e vettingut. Rikthehemi bashkë shikues të nderuar në këtë transmetim të drejtë për drejtë në këtë përmbledhje të zhvillimeve kryesore të kësaj dite ku mes të tjera zhveçojnë. Vijojnë të jenë të paqëndrueshme rezultatet e testimeve për situatën epidemiologjike në vend. Nëse dje kishin vetëm një rast pozitiv me koronavirus, sot kemi 15 të prekur, ku 13 prej tyre janë në Durrës, një në Tiranë dhe një në Shkodër. Italia i druhet rritjes së shifrave ditore nga virusi pandemik dhe u kërkoi qytetarëve të tregojnë më shumë kujdes, ndërsa Britania e Madhe synon të rrisë testimet. Gjermania po përballet me një rritje të rasteve në thertoret e mishit. Nisim atë që është ngjarja e ditës, artistët që u rikthyen në protestë me kërkesë për rindërtimin e teatrit kombëtar siç ishte dhe aty ku ishte. Përmes një peticioni që nisi të firmosej nga qytetarët, aktivistët e Aleancës synojnë rindërtimin e teatrit sipas projektit të vitit 1938. Protesta do të vijojë nesër para SPAK në orën 11 për të nxitur hetimet për mënyrën se si u prish teatri dhe vënien në rrezik të jetës së artistëve. Pranë sheshit të protestës, aktivistët për mbrojtjen e teatrit krahas fjalimeve nisën të mbledhin firmat për një peticion. Teatri kërkohet të ndërtohet aty ku ishte dhe sipas projektit të italianëve në 1938, me përjashtim të modernizimit të skenës. Nesër, në orën 11, jeni të ftuar para prokurorisë SPAK-ut, të nxisim të fillojnë hetimet. Nga dita e pasnesërme do dalim qytet në qytet, si mbledhim firmat që teatri duhet jetë aty ku duhet, dhe nëse nuk ka reaguar prokuroria, do t'ju bëjmë me dije si do vazhdoj. Krahas kërkesës së parashtruar në peticion, Aleanca për Teatrin kërkon dhe largimin e Edi Ramës dhe zbardhjen nga drejtësia të sulmit ndaj aktivistëve të saj në 17 maj, ndërkohë nuk munguan dhe akuzat ndaj SPAK për neglizhencë. Duhet të shprehet për krimin që u bë. Duhet ta marrin dhe ta analizojnë çik atë togë pushkatimi që e vrau atë teatr kombëtar. Më thanë se më kishin ngatruar me Nietzschen dhe mu bë qefi, se kujtova se më kishin ngatruar me Friedrich Nietzsche, filozofin gjerman, por mora vesh se më kishin ngatruar dhe u zhgënjeva me Nietzschen tjetër, atë shokun e tyre të Shiakut. Unë besoj që ky është 21 janari i Edi Ramës, një mit i ndërtuar me shumë kujdes, i cili thoshte që Berisha të vret në bulevard kurse ky jo. Unë mendoj që ky mit ra. Ashtu si të hënën, opozita pashoqëroi protestën, e cila u pasua dhe nga të tjera më të vogla në Durrës dhe Shkodër. Nga protesta e artistëve, Lulzim Basha deklaroi se nuk është në dieni të propozimit të ambasadores amerikane për sistem zgjedhor danez. I pyetur nga A2 CNN, kryedemokrati pranon mundësinë e listave të hapura, por më parë, sipas tij, do të hapur rruga nga vjetësit e zgjedhjeve të udhëhequr nga Edi Rama. Opozita ka një qëllim, të jap fund menjëherë kushteve në cilat padrejtësia shtyp qytetarët, shkatron pronën e tyre, i varfron, dhe kjo padrejtësia ka një emër, ky është Edi Rama. Ndryshimi në Shqipëri është i paevitueshëm. Edi Rama është investuar të ndalë rrugën e europiane të Shqipërisë, është investuar të ndalë përpjekjet për zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe me 17 maj ka provuar mbar botës se me të nuk mund të ketë zgjedhjet lira dhe të ndershme, me të mund të ketë vetëm dhunim të drejtave të qytetarëve. Në ditët në vijim, Partia Demokratike dhe opozita do të përvijojnë hapat e mëtejshëm me qëllim
që synimi ynë i ka hershëm për t'i dhënë shqiptarëve lirinë e votës, pa të cilën nuk mund të ketë as ekonomi, as zhvillim, as punësim dhe as Europë, të realizohet një orë e më parë. Basha, kur dhe si do të largohet Edi Rama dhe a do të uleni ju sërish në tryezën e reformës zgjedhore? A do të ketë rikthim? Partia Demokratike dhe Opozita kanë patur dhe kanë treguar vullnet për reformën zgjedhore pikrisht sepse duam që një orë më parë shqiptarët t'i drejtohen kutive të votimit. Sot nuk është përgjegjësia jonë. Me atë që ndodhi me 17 maj, Partia Socialiste dhe Edi Rama kanë hedhur në erë besimin në një proces i cili pa besim nuk është asgjë. Opozita nuk mund të jetë fasad, përgjegjësia është Edi Ramës. Dhe jam i sigurt që do të kemi mundësi. Nuk kam parë asnjë propozim amerikan për sistemin zgjedhor. Faleminderit. Propozim për sistem danez, zoti Basha. Jo, dash përgjigjen. Lista të hapura, ju jeni dakord? Është Partia Demokratike dakord për listat hapura? Për listat hapura dhe për ndryshim sistemi, ju e dini identime për majoritart pastër dhe 2 dhoma për kufizimin e mandateve të deputetëve të kryeministrit, por asgjë nuk do të ketë kuptim sa kohë që kujdestare e zgjedhjeve është hajdutja e zgjedhjeve dhe hajduti i zgjedhjeve Edi Rama. Presidenti Ilir Meta thërret në tryezë opozitën e bashkuar. Ftesa e kreut të shtetit vjen pas zhvillimeve të fundit që kulmuan me shëmbjen e teatrit dhe tërheqjen e opozitës nga tryeza për reformën zgjedhore. Takimi është planifikuar të zhvillohet në Pallatin e Brigadave nesër në mëngjes në orën 9. Dy ditë duket se kanë mjaftuar për gjykatën e Tiranës që ajo të bindej se të ndaluarit e protestës të së dielës mund të lirohen. Arrest në shtëpi për 2 të ndaluar dhe detyrim paraqitje për 6 të tjerë. Lëvizja vetëvendosje është përfshirë pas arrestimit aktivistëve të tyre në një tjetër protest, tashmë para gjykatës kundër këtij akti. Gjykata e Tiranës liroi nga qelia 8 personat e arrestuar të dielën për përplasjet me policinë gjatë prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Ata akuzohen për kundërshtim me forcë të punonjësit të policisë dhe pjesëmarrje në grumbullim të jashtëligjshëm. Për vëllezërit e rik dhe Endrit Mërtiri u caktua masa arrest shtëpie me afat 14 ditor, kohë gjatë së cilës do të kryhen veprime hetimore për të faktuar pretendimet e prokurorisë, ndërsa 6 të tjerët, mes të cilëve edhe kreu i lëvizjes vetëvendosja për Shqipërinë, Bojken Abazi, do të hetohen në masën e sigurisë detyrim për paraqitje. Ndonse dha masa të lehta, gjykata e vlerësoi të ligjshëm arrestimin e aktivistëve. Kemi vendosur të ankimojmë këtë vendim që nuk është i bazuar as në prova dhe as në ligj, pasi të dyja llojet e vendimeve që dha gjykata për të 8 të dyshuarit ishte i paligjshëm. Ne paraqitëm variantin ton me prova filmike dhe me foto, të cilat tregojnë një dhunë të tejskashme, jo profesionale nga ana e policisë dhe ne kemi thënë që gjë që ka ndodhur për shkak të dhunës policisë dhe ka qenë në tentativë për të mbrojtur nga dhuna. Prangosja e aktivistëve të vetëvendosjes bëri që mbështetës të tyre të qëndronin për disa orë para godinës së gjykatës. Përveç protestës, ata përcollën edhe deklarata të lëvizjes MM në Kosovë. Ndalimi i tij shpresojmë të mos jetë hakmarrje e ndonjë idhnaku që mbani natë për prishjen e pazareve me Vučićin. Shpak duket se më në fund fillon të lëviz. Luanc Daci, gjyqtar në Kolegjin e Apelimit, është pezulluar nga detyra dhe njëkohësisht është nisur një hetim për të. Hetimi do të kryhet për fshehjet e së kaluares së tij, gënjeshtër për shkarkimin nga detyra në vitin 97 për paaftësi. Nisja e këtij hetimi ndaj kësaj vepre hap edhe një çështje tjetër. Vendimet që ky gjyqtar ka marrë gjatë kohës që ishte në kolegj, a do të bëhen nul apo jo? Gjykata e posaçme pezulloi nga detyra gjyqtarin e Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, Luan Daci. Antari i trupës gjykuese të shkallës së 2 të vettingut u pezullua me kërkesë të prokurorisë së posaçme SPAK, e cila ka regjistruar një hetim kundër tij për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Sipas SPAK, gjyqtari i pezulluar Daci ka paraqitur të dhëna të rreme kur ka aplikuar për të bërë pjesë e trupës së KLP në vitin 2017.
duke mos deklaruar faktin se kishte një masë disiplinore largim nga puna. Bëhet fjalë për këtë vendim të Këshillit të Lartë të Drejtësisë të vitit 1997, të firmosur nga kreu i KLD-s së kohës, ish presidenti Recep Mejdani, përmes të cilit Daci është shkarkuar nga detyra e gjyqtarit të Tiranës për shkelje të ligjës dhe paaftësi në detyrë. Sipas PAK, ekzistenca e kësaj mase disiplinore përbënte shkak ligjor që Luan Dacit të mos plotësonte kriteret formale për të kandiduar si gjyqtar në KPA. Procedimi i Dacit nisi pas një kallëzimi të bërë në SPAK nga ish antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Besnik Cani. Para se një trup gjykuese ku ishte edhe Dacit ta shkarkoni nga detyra, Cani kallëzoi Dacin për deklarime të rreme të paraqitura në aplikimin e tij. Por nga ana tjetër, pretendime mbi palishmërinë e gjyqtarit Daci në KPA janë ngritur edhe nga gjyqtar a prokuror të tjerë të shkarkuar nga trupa me të në përbërje në ankimet e bëra prej tyre në gjykatën e Strasburgut. Por diskutimi në fakt që shtrohet pas kësaj situate është sa të cënueshme apo jo janë vendimet e dhënë nga trupat ku ka qenë pjesëmarrës zoti Daci. Burime pranë SPAK konfirmuan se regjistrimi i hetimit ndaj Dacit nuk cënon vendimet ku ai ka qenë pjesë e trupës, por kjo rrethan pritet të jetë argumenti më i fortë i të shkarkuarve nga vetingu në përballjet e tyre në gjykatën e Strasburgut. Në nëntor të vitit 2019, prokurori Besnik Muçi shkarkohet nga detyra si e tillë, por ndërkohë ai ishte dekretuar nga presidenti Meta si antar i gjykatës kushtetuese. Këtë detyrë ai e kreu vetëm për pak javë. Kolegji i posaçëm i apelimit ndërkohë kishte filluar procesin e vetingut dhe për mos deklarim të pasurisë shkarkohet nga detyra si prokuror. Këtu fillon edhe ngatresa me procesin. Zoti Muçi ndërkohë që ishte dekretuar si antar i gjykatës kushtetuese pretendonte se akuzat ndaj tij si prokuror ishin rrëzuar tashmë që ai ishte antar i gjykatës kushtetuese. Sot jemi para një fakti tjetër të ri. Antari i kolegjit të posaçëm të apelimit pra organi që i vinte vulën vetingut prokurorëve, Luan Daci, është pezulluar nga detyra nga SPAK. Arsyeja e pezullimit, por edhe nisjes së një hetimi ndaj gjyqtarit Daci, është fshehja prej tij në formular e largimit të tij nga detyra në vitin 97 për paaftësi. E në këtë dritë të re të fakteve të dëmtuarit, Besnik Muçi i shtohet ndoshta edhe një argument i ri në dorë për të rihapur debatin nëse vlen apo jo juridikisht shkarkimi i tij nga detyra, pikërisht prej njërit prej këtyre gjyqtarëve të kolegjit posaçëm të apelimit. Zotin Muçi e kemi të ftuar në këto momente në studio për të hedhur edhe më shumë dritë mbi atë se çfarë po ndodh pas këtij vendimi të sotëm. Zotin Muçi, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studion A2CNN. Mirëmbrëma, faleminderit. Do doja ta nisja menjëherë me zhvillimin e sotëm. A ju jep ky vendim i fundit për pezullimin e gjyqtarit Daci, antari i KPA-s që ka pushuar nga puna mbi 30 prokurorë gjyqtar, një shtys për të bërë një veprim ligjor për rikthimin tuaj në detyrë? Shiko, për të dhënë përgjigje drejt për drejt pyetjes suaj, është ky është interesi më minimal i qytetarëve shqiptar lidhur me faktin që jemi duke diskutuar, pra nëse mund të shërbejë ose jo ky vendim sot për procedurat më teshme që kanë të bëjnë me personin tim. Ose ndoshta me që ju e nisni me personin tim, më falni nëse mund të bëj për të kaluar më pas edhe tek sistemi. Një korrigjim minimal. Fakti ju shumë mirë e programuar që KPA-ja një nga shkaqet e largimit tim ka qenë mos deklarimi i pasurisë, por thjesht për të bërë me dije kam thënë që bëhet fjalë për dy pasuri, një në vitin të krijuar të bashkëshortes time, një në vitin 1985 dhe një në vitin 1991. Ashtu kur pasuritë marra prapë nga shteti, pa shpërblim nga shteti dhe për këto kanë qenë, po nuk do ta diskutojmë problem, por me që ju e cituat, ky ka qenë mos deklarimi i pasurisë time në gjatë procesit vetim. Megjithatë, lidhur me njoftimin e sotme, të rënë e sotme, në fakt është vërtet një njoftim tronditës. Është tronditës jo thjesht për ne, ose për mua, ose për gjithë kolegët e mi që jemi në shtruar procesit vetingu në Shqipëri, natyrisht dhe për ne është, sepse kemi qenë në punë dhe jemi në shtruar një procesi që kemi kontestuar në shumë momente, ose në shumë detaj, por pak rësi ka kjo, por tronditës është për gjithë qytetarë shqiptarë. Është një lajm, është tronditës për ëndrrën europiane të Shqipërisë, pasi ne kemi parë që një nga elementet thelbësor të gjithë rrugtimit europian të Shqipërisë është procesi i vetingut. Dhe ky element thelbësor i këtij rrugtimi europian sot pësoi një goditje shumë të fortë, në vlerësimin tim një goditje të pakthyeshme, prapa që është vdekje pruruse për procesin e vetingut, pasi një nga antarët kryesor të trupave të vetingut, të kolegjit posaçëm të apelimit, të dhomës të gjykatës kushtetuese të Republikës Shqipërisë, rezultoi që është zgjedhur në kundërshtim në shkelje të hapur të kushtetutës dhe të ligjit. Pra,
fakte të cilat kanë kohë qarkullojnë në mjedisin publik. Më fali, unë edhe dua ta përshëndes sot Spakun me thënë drejtën për veprimin e parë, ju e përshëndetet në hyrjen tuaj, po dhe unë dua ta përshëndes për veprim, sepse ky është veprim vërtet i guximshëm, profesionist dhe i guximshëm i prokurorëve dhe i gjyqtarëve, por ky fakt, pra sot një nga antarët e trupës kryesore të kolegjit të vettingut në Shqipëri rezultoi zgjedhur në mënyrë palishme. Dhe kjo e bën të gjithë vendimarrjen e kolegjit posaçëm të apelimit, të trupave gjyqësore në cilat ky zoti Daci ka qenë antar, në vlerësim tim të pavlefshme, jo thjesht të cënueshme sikur u shprehet ju, sepse rezulton që këto trupa gjyqësore nuk janë krijuar me ligj, nuk janë caktuar me ligj. Pra është cënuar të gjithë subjektet e vlerësimit, të shqyrtuar nga ky gjyqtar, u është cënuar parimi themelor, e drejta themelore që garanton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, në 42 paragrafi 2 Kushtetutës, që garanton në 6 i Konventës Evropian të Drejtë Njeriut, për të gjykuar në mënyrë të drejtë nga një gjykatë e caktuar me ligj. Rezulton që janë gjykuar nga një gjykatë jo e caktuar me ligj. Pasi nëse qoftë një antar i kësaj gjykate i është zgjedhur në palishme, komplet trupi gjykues konsiderohet i pazgjedhur nga ligj, i pazgjedhur me ligj. Dhe ky është cënimi themelor i drejtës njeriut. Në cilën hall ka ngecur i gjithë procesit, paktën sa i përket zotit Daci? Ku ka ngecur? Pra, nëse ju jeni gjykuar për pasurinë tuaj, le të themi, duke u kthyer pas në vitin 85, ku ka mbetur, cili është ngërçi në procesin e verifikimit paktën të pastërtisë së figurës së vet gjyqtarit Daci? Nuk mund të harrohet, besoj, një deklarim i tillë në të paktën aplikimin për të bërë antar i një institucioni të ri të drejtësisë apo të drejtësisë reformuar. Megjithatë, unë pyetja shumë e qartë, unë do ta shikoj në një aspekt tjetër. Pra, përgjigje pyetjes tuaj. Nëse në shpjegimin e parë unë u përpoqja të jap të them çfarë efekti ka ky lajm për procesin e vettingut sot, për gjithë procesin të rëndësishëm të vettingut, ka dhe një aspekt tjetër shumë të rëndësishëm që është i lidhur me këtë që pyetjen tuaj. Pse nuk u verifikua ky kusht? Ky kriter kushtetues dhe ligjor në zgjedhjen e antarëve të kolegjit posaçëm të apelimit në momentin e zgjedhjes së tyre. Kush e ka pas për detyrë për të verifikuar këtë kusht dhe kriter kushtetues? Është një kriter kushtetues. Është një kriter ligjor. Kush e ka pas për detyrë për ta verifikuar? Sepse ne nuk duhet parë ky aspekt, se është aspekt shumë i rëndësishëm i reformës. Kushtetutat e ligjit caktojnë shprimisht institucione që kanë detyrimin që të përcaktojnë plotësimin e kritereve nga antarët e trupave të vettingut, pra të komisionit kolegjit posaçëm të apelimit, KPK-s, Komisionit për Kualifikimin dhe Komisionit Publik. Dhe dy institucionet kushtetuese janë Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit dhe Avokati i Popullit. Këto dy institucione, pavarësisht se si ka vepruar zoti Daci, me dashje, pa dashje, unë nuk do të hyj në këtë element, është një element shumë personal, pak rëndësi ka për ne. Rëndësia, interesi publik është veprimtaria e institucioneve publike. Pra cila pjesë e veprimtarisë publike e institucioneve publike të Shqipërisë kishte detyrimin të bënte verifikimin e këtyre kushteve. Dhe Avokati i Popullit dhe Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit. Madje nëse ne analizojmë në mënyrë detajuar dispozitat kushtetuese dhe ligjore lidhur me verifikimin e kushteve, përgjegjësinë kryesore ka Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit. Nëpërmjet një komisioni të krijuar posaçërisht në Bashkëpunimin e Avokatë të Popullit për verifikimin e kritereve të antarëve të trupave të vettingut. Dhe tani unë nuk di çfarë do të them, sepse ky është një verifikim fare i thjeshtë, sepse nuk kishin të bënë verifikimin e fakteve shumë komplekse. Pra ishte është një dekret i presidentit, është një vendim i Këshillit të Lartë Gjyqësor, KLG-s, dhe është i firmosur nga Presidenti i Republikës. Akt më i publik, akt më lehtësisht i aksesueshëm për të verifikuar nuk mund të ketë. Megjithatë, antarë të tjerë të kolegjit posaçëm të apelimit, po dhe të trupave të tjera, përfshi dhe Komisioni për Kualifikimin dhe Komisioni Publik, kanë probleme edhe më të rënda. Cilët janë këta antarë? Ka probleme dhe të dukshme penale, jo thjesht probleme natyrës administrative lidhur me plotësimin ose jo të kritereve për të zgjedhur antar i këtyre institucioneve. Për shembull, media në muaj shkurt të këtij viti, mediat online, nuk duhet se kujtoj për momentin cila media e dha si fillim, pastaj transmetoi shumë media të tjera, informoi publikun lidhur me një fakt shumë tronditës për procesin e vettingut në Shqipëri. Antari i kolegjit posaçëm të apelimit, Ardiana Ditari, dyshoi vëmendari kriminale të korrupsionit në drejtësi, sepse në vitin 2006 Shërbimi Informativ i Shtetit kishte informuar Presidentin e Republikës që ky person, në cilësinë e avokatit, kishte kryer veprim korruptive me gjyqtarët me emra konkret, me raste të cilësuara konkrete, lehtësisht të verifikueshme në gjykatën ose në prokurorinë e Shkodrës. Dhe nuk është bërë asnjë verifikim. Përsëri kemi bërë me dokumenta zyrtare.
nuk janë informacione të cilat të pa verifikueshme ose vështirësisht verifikueshme. Pra, ka dhe antarë tjerë natyrisht. Cilët janë këto, zoti Muçi? Për ashtu, unë vetë personalisht kam praktikuar një kërkesë dhe presi përgjigje qoftë nga KPA-ja, qoftë nga ONM-ja, pra Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit, për filluar proces disiplinor për shkarkimin e 5 antarëve të trupës time gjyqësore. Pasi të 5 antarët, përveç të zotit Hajdari që e citova unë, të 4 antarët tjerë kishin probleme theksuar në plotësimin e kritereve kushtetuese ligjore për të zgjedhur antarët të asaj trupe. 3 nga ata janë zgjedhur politikisht, pastërtisht politikisht. Zonja Schulz u zgjodh pavarësisht se ONM-ja dhe Avokati i Popullit e dërgojnë në listën e pjesëtarëve që të atyre kandidatëve që nuk plotësonin kriteret për të zgjedhur misionet e vetingut, u zgjodh në mënyrë politike nga parlamenti. Për shkak të përvojës së munguar. Kjo Avokati i Popullit dhe Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit u shprehin qartë, nuk plotëson kriteret e përvojës 15 vjet punë. Dhe për antarët e tjerë i njëjti për një antar tjetër. U sugjerua që nuk plotëson kriterin sepse u bën 2 lista herën e parë. Kurse 2 antarët e tjerë, të cilët u sugjeruan nga ONM-ja dhe Avokati i Popullit për të zgjedhur, nuk plotësojnë kriterin e angazhimit politik. Kanë qenë qartësisht angazhuar politikisht, kanë qenë persona që kanë pasur de facto funksionin e ekspertit të lartë të reformës në drejtësi dhe de facto caktuar nga parti politike, pavarësisht se emërtimit ose kualifikimi ligjor që i ka bërë ONM-ja dhe Avokati i Popullit, dhe në këto kushte ata nuk plotësojnë në përmbajtje kriterin emocionit i angazhuar politikisht. Kështu që të 5 antarët kanë probleme. Në vlerësimin tim dhe zoti Daci rezultoi me problem shumë të rëndësishëm, për jashtë zonën e INA, të gjitha trupa e kolegjit posaçëm të apelimit në Shqipëri e procesit vetingut është zgjedhur në mënyrë të palishme. Dhe nisur nga gjitha këto fakte, zoti Muçi, nga shkarkimi i zotit Daci, por edhe kërkesa që ju thoni se keni drejtuar. E ribëj edhe një herë pyetjen, a është kjo një shtys në mënyrë që ju të ndërmerrni një tjetër hap ligjor për të kërkuar ndoshta me drejtë rikthimin tuaj në detyrë? Unë natyrisht thashë se ime është më pak e rëndësishme këtë mes. Unë si gjithë kolegët e mi sigurisht por nisur nga një njeri i drejtësisë. Interesi i publikut, interesi i qytetarëve shqiptarë, interesi i institucioneve shqiptare është të dinë pse jemi në këtë situatë. Kush janë personat përgjegjës? Jemi para një situate shumë të rëndë. Pra ne sot vëmë në dyshim gjithë vendimarrjen e institucionit më të rëndësishëm kushtetues në Shqipëri. Pas vetë gjykatës, një kolegjit të gjykatës, kolegjit posaçëm të apelimit, një pjesë. Kush janë? A ka përgjegjës për këtë? Dhe për mua këta përgjegjës duhet të mbajnë përgjegjësi penale. Pra, jemi në kushtet e shpërdorimit pas detyrës të përfaqësuesve të ONM-s, cilët kanë pranuar të ushtrojnë funksione në Republikën e Shqipërisë. Unë nuk e di sipas akteve që ka, nëse kanë imunitet diplomatik ose jo, kjo është një çështje që duhet ta zgjidhë prokuroria. Nëse kanë imunitet diplomatik, do të veprohet siç pranon ligji dhe kushtetuta lidhur me mbrojtjen diplomatike që gëzojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Nëse jo, ata persona që kanë firmos që zoti Daci plotëson kriteret duhet nga përgjegjësi. Kush Avokati i Popullit, pse s'e ka verifikuar? Sepse nuk kushtet e shpërdorimit detyrës. Mos kryes funksionet ngarkuar me ligj, me pasojë shumë të rënda procesin e vetingut në Shqipëri. Një proces që unë e përmenda në fillim të bisedës që me shumë drejt, natyrisht unë kam pas kontestimet e mia dhe gjatë fazës procesit, kam qenë ndër të paktët që kam shkruar publikisht ato që unë mendoja rreth procesit vetingut në Shqipëri. Natyrisht u miratua nga parlamenti, në kushtetutë ose në akte të tjera dhe ne do të nështroheshim, natyrisht do të nështrohemi ligjin në Shqipëri. Por tani që ndodhemi në të fazë që konstatojmë që procesi në thelb ka pasur shkelje të rënda të kushtetutës dhe të ligjit. Kush është fajtor për këtë situatë? Sepse ky është një proces jo i gjyqtarëve, jo i prokurorëve, është procesi i qytetarëve shqiptarë, është procesi i shtetit shqiptar, i popullit shqiptar, është procesi i ëndës shqiptare për në Bashkimin Evropian. Gaboj zoti Muçi nëse mendoj se nëse nuk merrni një tjetër hap ligjor, insistoj sërish tek pyetja e parë, do thotë që sot as vetë ju nuk keni më besim tek sistemi i drejtësisë? Unë hapin, me që ju këm ngullit të pozicionin im, unë hapin e pare kam bërë. Unë i kam kërkuar kolegjit posaçëm të apelimit dhe ONM-s sipas parashikimeve kushtetuese dhe ligjore që të fillojnë proces disiplinor për shkarkimin e gjithë antarëve. ONM-ja e cila ka detyrimin ligjor për të vepruar ende s'më ka kthyer përgjigje. U bën një periudhë 1 ose 2 mujore. Natyrisht unë me që ju i interesuar se nuk ka rëndësi se unë pasi të pres përgjigjen në ONM-s, duke pas në parasysh dhe konsideratën, duke pas më falni dhe situatën ku ka qenë vendi dhe veprimtari institucioneve aty është e paralizuar, do ndërmarr veprime të tjera. Për shembull, unë nuk e kuptoj pse këto institucione kanë detyrimin për të kallëzuar faktet publike që janë nga Zoti Hajdari, janë fakte publike. Domethënë, fakt publik që ka një informacion zyrtar nga një institucion shumë i rëndësishëm i shtetit shqiptar, që ka qenë shërbim informativ, që informon përsëri institucion të rëndësishëm presidentin për veprimtari të dyshuar kriminale.
dhe veprimtaria e dyshuar kriminale e korrupsionin drejtësi. E lidhur drejt për së drejtë me natyrën e funksionit. Unë nuk e di se si një antar. Le problemet natyrë tjerë, unë nuk po ju detajeve paset problemet të mungesës përvojës. Le paset të diskutojmë problemet formimit profesional të formimit profesional ose të nivelit të mbarimit të studimeve me ato mesatare që kërkon ligji, këto pasaj është si luks të kërkojmë, domethënë, këtyre personave këtë lloj kërkesa, luks të klapa, domethënë. Por pas kësaj unë do bëj do marr hapat e mia, natyrisht në Strasburg kam çuar çështje dhe shpresojmë që gjykata e Strasburgut të na trajtojë si qytetar evropian. Pra, ta trajtoj dhe unë kam besim plot, pak që do të trajtoj gjykata e Strasburgut çështjet e gjyqtarëve dhe prokurorëve shqiptar me shumë seriozitet, sepse është një nga elementët thelbësor të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht këtu duhet ndalem. Pretendimi tuaj të parë se KPA nuk mund t'ju shkarkonte në cilësinë e prokurorit teksa ju ishit emëruar në detyrë si antar i gjykatës kushtetuese, ai shtohet edhe një argument i ri për të rikthyer në vëmendje pikërisht një rekomandim të Strasburgut, që thotë se vendimet e gjyqtarëve të shkarkuar nga detyra bëhen nul për shkak të palishmërisë së vetë personit. Në këtë rast nuk ka qenë antar i trupës tuaj gjykuese zoti Daci, por kanë qenë 5 antarët e tjerë, për cilët ju keni kërkuar po njësoj shkarkim. Pa diskutim, ky është një argument i thelbësor i imi dhe në dinin time dhe një pjesë mirë të kolegëve në gjykatën e Strasburgut. Edhe duke pas konsiderat dhe qëndrimet që gjykata e Strasburgut ka pas në raste të ngjashme dhe të njëjta të proceseve disiplinore të vendeve tjera në të cilat ka jurisdiksion gjykata e Strasburgut, ku ka theksuar që një nga elementët thelbësor të procesit tillë është gjykata e krijuar me ligj. Dhe një nga përsëri faktorët kryesorë ose elementet e gjykatës krijuar me ligj është antarët e këtyre trupave me natyrë gjyqësore duhet plotësonin kriteret të vendosura nga vetë ligjet e vendeve përkatëse, kështu dhe ligjet përkatëse. Kështu që në këto kushte ky do jetë një argument dhe nga unë, sikurse të gjithë kolegët e tjerë, por ka një ajo që unë mendova më njëherë sot, si mund të reagohet në Shqipëri, po vendime që janë në Shqipëri. Pra, nuk përjashtohet mundësia që dhe ligji i brendshëm shqiptar të parashikojë mundësinë e cënimit të këtyre vendimeve. Të dhëna nga trupa gjyqësore, ku të paktën zoti Daci deri tani ka qenë antar. Pra, nuk përjashtohet mundësia që duke pas konsiderat faktin që në procesin e gjykimit në Kolegjin Posaçëm të Apelimit zbatohen dispozitat karakterit administrativ dhe poshtorar civil, që të shikohet mundësia e rishikimit të këtyre vendimeve ose për të vënë lëvizje vetë gjykata kushtetuese për të parë kompetencën në thelb në përmbajtje, sepse kemi synim të shkelje të dispozitave kushtetuese. Dhe në momentin që kemi shkelje të dispozitive kushtetuese, unë vlerësoj që gjykata kushtetuese mendoj se e ka hapësirën mjaftueshme të vepruar. Plus, jemi para një fakti tashmë të njohur publik. Unë ndoshta edhe institucionet e tjera shqiptare, sepse është një fakt shumë i rëndësishëm. Nuk mundet të rrim në heshtje. Institucionet të lidhura drejt për së drejt me procesin e emërimit të antarëve të trupave gjyqësore të procesit të rivlerësimit duhet të angazhohen. Nuk e di se si mund avokati popullor se ONM-ja për mua janë institucionet shtetërore shqiptare, sepse ONM-ja aktualisht është institucion shtetëror shqiptar, drejt për së drejt përgjegjës për fazë, por natyrisht dhe presidenti dhe Kuvendi i Republikës së Shqipërisë nuk mund të qëndrojnë në heshtje para një fakti të tillë. Është fakt shumë tronditës sepse gjithë ky proces i reklamuar me të drejtë, por ose pa drejtë aty vlerësimin, por me të drejtë, duke pas parasysh situatën në Shqipëri, nevojën për një sistem gjyqësor të pastër, profesional e tjera, dhe të jemi në të moment të tillë sot, për shkak të fakteve që janë lehtësisht verifikueshme në çdo lloj rrethane, atëherë duhet vënë lëvizje, sepse janë institucione fakt që kushtetuta e ligji ngarkon me detyrën procesin e vetimut, nuk i përmendën natyrisht. Pra, presidenti është institucioni i parë që duhet të iniciojë procesin e emërimit të antarëve të trupave të vetimut, pavarësisht në rastin konkret presidenti në detyrë e la të detyrë dhe detyrë ushtroi avokati i popullit, por dhe parlamenti, pavarësisht se parlamenti s'ka përgjegjësi natyrisht në kriteret e emërimit të antarëve të trupave gjyqësore, por të ndodhur para një fakti kur mosplotësimi i kriterit është i dukshëm, madje jemi dhe te përgjegjësia penale dhe shkaku i mosplotësimit është i hershëm. Nuk është shkak i lindur, po themi, gjatë vitit fundit ose 2 viteve të fundit pas emërimit të këtyre antarëve. 2 pyetje edhe jemi drejt fundit, zoti Muçi. Nëse ktheheni pas tani, edhe sa i takon ndoshta dëshirës apo ambicjes tuaja për të qenë pjesë e gjykatës kushtetuese, siç ju dekretoi presidenti Meta, a mund të thoni sot se ja vleti, mos ndoshta do të kishit më mirë të kishit vijuar punën si prokuror dhe ndoshta më vonë të kishit pretenduar për më shumë? Kjo është që
Kjo është një pyetje që ja bëj vetes, por unë e them që edhe në miq vetëm kur me biseda, jam I sigurt që do kisha vepruar një lloj siç veprova në rastin u emërova, sepse duhet pas parasysh një gjë. Unë fillimi I emërimit tim gjithashtu nuk ka lidhje as me 2019-2020. Unë kam kandiduar në shkurt të vitit 2018. Kur presidenti dhe parlamenti shpallën vakancat, u ishte një jurist prokuror të mbërrimit kriminal që vlerësoi që I plotësoja kriteret dhe rezultoi që I plotësoja, sepse KED-ja më listoi, më dha një vendim dhe më listoi në vendet e para të vakancave të presidentit dhe të parlamentit, sepse unë 2 vakanca aplikova, një dhe vakancë e presidentit dhe një e parlamentit. Dhe ky ishte, dhe unë tani nuk mund ta mendoja që do vinte, pra unë do merrsha një vendim pozitiv në shkallën e parë, ose do kaloja nga KPK-ja, do ankimoj nga Komisioni Publik, do shkonte këtu kështu një situatë që institucionet vepruan normalisht, absolutisht pa asnjë lloj, dhe unë kur këmbgula në fakt, në momentin që KPA-ja nuk ka pas kompetencë, për mua është shumë I qartë kushtetut dhe ligji, që s'ka kompetencë. Dhe unë vazhdoj të qëndroj këtij, dhe ky ka një nga shkaqet që unë e kam bërë dhe e kam ankim në Strasburg, sepse në momentin që gjykata nuk ka kompetencë për të shqyrtuar një çështje, konsiderohet gjykatë e pa krijuar me ligj. Nuk mundet një gjykat të dalë jashtë kompetencës vet, pavarësisht rëndësisë së gjykate, rëndësisë së procesit, unë jam plotësisht dakord me këto. Por dhe dhënia I vendimi me frymë, se unë vendimi im është mbështetja e kolegjit posaçëm të apolimit që më bën besik muçin subjekt, si ata gjithashtuese. Subjekti të gjykimit saj është dhënë me frymë. Pra në frymën e ligjeve të Shqipërisë, për në frymën e kushtetues. Ka thënë që ne duhet ta verifikojmë që edhe ky antar I gjithashtuese duhet të plotësoj kriteret. Natyrisht unë isha koshient që procesi im ishte në moment ankimi. Isha koshient sepse ishte procese paralele, unë nuk mund të shmangja, mund të riqesha nga një proces për të justifikuar procesin tjetër. Por, në momentin që u dekretua, ligji ishte I pastër. Nuk ka shkak përjashtimi ose shkarkimi të antarëve gjykatës së Shqipërisë nga procesi vettingut për antarët e emëruar pas reformës në drejtësi, pra pas datës 22 korrik të vitit 2016. Megjithatë, ky është interpretimi që bëri gjykata, kolegji I posaçëm I apelimit dhe prandaj është vërtet e rëndë kur ne tani shohim ose kur në shkurt të këtij viti një website publikoi lajmin që kush merr vendime për ju? Njerëzit e drejtësisë që marrin vendime për njerëzit e drejtësisë. Unë asnjë nga këta nuk e kam njohur personalisht. S'kam pas lidhje në kontakte. Për shkak të profesionit dikë nga ata. Por tani që shohim që ka probleme të saj natyre, jo thjesht për mua, unë dua ta anashkaloj sinqerisht, sepse unë e kam mbyllur historinë, po themi timen në gjykatë shtetësuese si prokuror, ajo ka qenë një pjesë e karrierës që unë kam punuar me shumë pasion, me shumë korrektesë, jam përpjekur të jap maksimumin në shërbim të qytetarëve të punës time, domethënë, dhe një jemi vlerësuar. Se edhe më kam vlerësuar edhe gjatë karrierës time, por kjo është një çështje shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët shqiptar sot. Nuk ka fare interes çështja e besnikmushit ose e kujdo qoftë tjetër. Është interes thelbësor I joni që të kemi një proces të pastër, sepse në fundit do I shkaktohet dhe shtetit shqiptar një kosto e madhe nesër. Se unë besoj që gjykata e Strasburgut nuk mund të anashkaloj këto fakte që po rezultojnë. Dhe kjo do jetë kosto shumë e lartë për shtetin shqiptar. Dhe më lejo ta mbyll me një pyetje të fundit, sërish meqense kaluam tek sistemi, duket sikur momentalisht gjithë sistemi ynë I drejtësisë është futur në një lloj vdekje klinike nëse nuk e teprojmë me këtë që themi, por mungesa e gjykatës kushtetuese. Gjykata e lartë që po ashtu me zi nisi punën, ndërkohë që pirgu I çështjeve në tryezat e gjyqtarëve është aq I madh sa llogaritë matematikore thonë se duhen 10 vite për të dalë në krye atyre miradoshëve të mbetura ndër vite. Sistemi I drejtësisë ndërkohë është në proces vettingu, ju e përmendët edhe të gjithë procesin. Duket sikur të gjithë kanë frikë. Thjesht zoti Muçi, çfarë presim që të ndodhë? Kjo është vërtet e rëndë për një shtet që pretendon të jetë një shtet, do të themi antar I Këshillit të Evropës, kandidat për në Bashkimin Evropian, që të mos funksionojnë 2 institucionet kryesore të sistemit gjyqësor në Shqipëri. Dhe pak të 2 institucione, paktën pa gjykatën e lartë, por edhe gjykatën shtetësuese, mekanizmi kushtetues I funksionimit dhe I kontrollit shtetit nuk mund të konsiderohet se ekziston. Pra në këto kushte vërtet ne sigurisht jemi mësuar me lloj situate, pa gjykatë shtetësuese s'ka problem, pa gjykatë lartë s'ka problem, por janë pasoja të pariparueshme në dëm të shtetit ligjor të Republikës së Shqipërisë. Do duhen jo thjesht kohë fizike
që këto institucione të vijen në kohë fizike njërë që të plotësohen me kandidat një, por dhe kohë tjetër reale në përmbajtje këto institucione të fillojnë të ushtrojnë me funksionalitet të plot veprimtarinë e tyre shtetërore. Kjo është vërtet, nuk e di, unë se shpjegoj dot pse po arrim në këtë moment. Shumë analistë kanë thënë arsyeën shkaqet, nuk dua aty momente, por gjendja vërtet nuk jam përjashtosh shkallën e parë që funksionon dhe pjesërisht edhe gjykata e apelit, pjesërisht ndoshta fjala që thatë ju i shkon vdekje klinike, nuk e di, vërtet unë që kam punuar 20 vjet në sistem ndjehem pak, nuk ndjehem mirë sepse ne e patëm jetën të lidhur me sistemin, me punën, ishte një profesion që unë e zgjodha vetë konkurrova shkollën e magjistraturës dhe jam i kënaqur sepse shteti im domethënë më dha mundësinë që të punoj aty, por këto zhvillime nuk ndjehem mirë kur tani në fund karrierës. Ja, përcjell edhe breza vetarshëm. Jo, ne duam breza vetar, unë jam si mësot dhe sinqerisht edhe student i nxit. I them që përsëri, pavarësisht vështirësive, këtu Shqipëria ka dhe faleminderit Zot, thanks God, se Shqipëria ka djemë dhe vajza gjithmonë të pasionuar që mësojnë, studiojnë me përkushtim maksimal, kanë dëshirë të punojnë në polici, në prokurori, në gjykata dhe kjo është, ne kemi një brez vital. Dhe unë jam i kënaqur për këtë, ku shoh që me shumë pasion kanë kërkesa ndaj vetes, kanë kërkesa llogarie. Unë kur jam te Universiteti Evropian i Tiranës tani që jam duke dhënë mësim, shoh që është një universitet privat me online, kemi një semestër që japim mësim, por studentët janë shumë të angazhuar, shumë kërkues ndaj nesh, ndaj gjithë stafit dhe kjo më bën të jep optimist. Dhe le të shpresojmë që në të ardhmen atat na e sjellin drejtësinë e re atë që na ka munguar përgjatë këtyre viteve. Zoti Muçi, faleminderit që ndat opinionin tuaj për shikuesit e A2 CNN në lidhje me gjitha zhvillimet që vijnë nga sistemi i drejtësisë. Faleminderit ju për ftesë, ishte kënaqësi. Ecimet të tjera, zhvillime 600 deri në 1200 euro janë gjobat që policia kufitare greke ka vënë ndaj 10 qytetarëve shqiptar që për shkak të pandemisë u detyruan të i kalojnë afatin e qëndrimit në tokën helene. Edhe pse ka një marrëveshje mes dy qeverive, policia greke nuk i ka kursyer gjobat. 10 shtetas shqiptar që për shkak të pandemisë së COVID-19 u bllokuan në Greqi janë gjobitur kur kanë dalë nga territori grek. Gjoba e vendosur nga policia kufitare ka qenë për tejkalim të kohës së qëndrimit për tej 3 muajve, që u lejohet qytetarëve shqiptar në zonën Schengen. Gjobat kanë variuar nga 600 deri në 1200 euro për person. Këto masa administrative janë vendosur në një kohë kur qeveritë e dy vendeve kishin rënë dakord që të mos penalizonin shtetasit shqiptar që për shkak të situatës së pandemisë ishin bllokuar në Greqi. Sot keni marrë gjobën nga pala greke. Përse? Përse ja kot. Ne na zori kjo virusi, ne do vinim përpara, s'kishte mundësi makina na donte 400 euro për një, unë jam me gruan 800 euro të pagonja taksin. Sa ditë me vonesë jeni ju? 12 ditë. Kohë e pandemisë juve ju zuri në Greqi? Po, na zori këtu, ne ishim në Greqi. Do një 3-4 ditë u mbyllur rrugët kur ju brenda në Greqi. Kaq. Sa ditë keni shkelur ju vend qëndrimi? Sa ditë kemi shkelur? Sa 12 ditë. Sa ja u kanë vendosur gjobën? 600. Jeni dakord ju? Po, ne jemi dakord, çfarë të bëjmë? Çfarë do të bëjmë? Kryeministri Rama tha që është gjetur dakordësia dhe do të falen. A keni besim se do të falen gjobat? Po, falen. Po, s'u falen, çfarë të bëjmë? Do t'japim nga xhepi. Ju mendoni se jeni brenda normave dhe rregullave? Ashtu jemi, se s'ishte për fajin tonë, ai ishte për fajin e gripit. A dy kontaktoi me drejtues të policisë kufitare greke në zonën e Kapshticës, të cilët jashtë kameras kanë sqaruar situatën. Nga komunikimi që kemi patur me drejtues të palës greke të kufirit, na është bërë me dije se kjo është faza e evidentimit të rasteve që kanë shkelur leqëndrimin prej 90 ditësh në shtetin grek. Ndërkohë, ata pranojnë se gjobat nuk do t'jenë të vlefshme nëse vërtetohet në sistem se këta shtetas shqiptar e kanë patur të detyruar qëndrimin në tokën greke për shkak të mbylljes të kufive nga pandemia e COVID-19. Ndërkohë gjatorëve të fundit ka nisur edhe futja në Greqi e punëtorëve sezonal nga Shqipëria, në bazë të marrëveshjes arritur pak kohë më parë mes dy qeverive. Pas rasteve të publikuara për gjobitje të shqiptarëve që koronavirusi i la përtej kufirit grek, kryeministri Edi Rama ka qetësuar qytetarët. Në një postim në Facebook, kreu i ekzekutivit shkruan se qeveria greke do t'i rishikojë të gjitha gjobat e vendosura ose në të kundërt zgjidhja do të vijë nga shteti ynë. Unë e siguroj të gjithë qytetarët shqiptar, të cilëve autoritetet greke nuk do t'u anulojnë gjobën, se do të rimbursohen në masën 100% nga qeveria e Republikës së Shqipërisë, mbyll postimin e tij në Facebook Rama.
Pas një dite me vetëm një rast, gjatë 24 orëve të fundit numri të konfirmuarve me COVID-19 shkoi në 15. Të gjitha janë kontakte të rasteve të mëparshme, ndërsa 13 i përkasin Durrësit. Flutura beqo nga Ministria e Shëndetësisë dha informacione edhe për testimet serologjike. Italia ndërkohë druhet një rritje të shifrave ditore në pandemin koronavirus. Kryeministri Giuseppe Conte u bëri thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes, pasi nuk është koha për festa dhe jetënate. Ndërkaq Britania prezantoi një plan për shtim të testeve ditore duke nisur nga qershori, ndërsa Gjermania vendosi rregullat e reja për thertoret. NASA njofton se një objekt hapësinor potencialisht i rrezikshëm do të kalojë afër tokës të enjten. Asteroidi i njohur si 1997 BQ, i cili po udhëton me shpejtësi 11.000 km per sekond, ka një madhësi nga 640 metra deri në 1.4 km. Asteroidi sillet rreth diellit çdo 844 ditë dhe gjatë udhëtimit të tij rrotullohet 2 herë rreth tokës e më pas udhëton drejt Marsit, sqaron NASA. Sipas agjencisë që monitoron asteroidët, ky objekt do të kalojë në një afërsi prej 6.2 milion kilometrash nga planeti Ynë më 21 maj. Ky është objekti i dytë hapësinor që i afrohet tokës për këtë vit, pasi një tjetër asteroid udhëtoi pranë planetit tonë më 29 prill. Dhe ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë ditar special këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë natën e mirë.